disa her organizuan aksione simbolike. Për mes tyre, studentët kundrështuan heqen e emrit të Universitetit Hasan Prishtina. Ata të mërkurën dërzuan edhe një peticion me mbi tremin në në rektorat kondër propozimit për zëvendësim të emrit. Peticionin në nënshkrua dhe nga dekan e profesor universitar, Ne fillimisht i kemi drejtu disa shkresa, rektoratit, komisionit cili meret me këtë punë dhe senatit të opës, ku i kemi tërgu kundështin ton dhe kemi kërku sëqarime se pse po duhet të ndrohet, sepse ne nuk kemi dalë ashtu me njëherë kunder, ne kemi kërku sëqarime pse po ndrohet, nuk kemi marë sëqarime. Gjecaj në emër të studentëve, ka paralemruar hapat të tjerë më radikal, në rrasa askush nuk i përgjigjet kërkesës së tyre. Ne besojme dhe presim prap në, në reflektim nga ona rektoratit, ne edhe në shkrecim që kemi bashku do të, të peticionit, e kemi të që në qofë se nuk ka ndonjë reagim të në fund të kësojave. Një përgjigje, ne nuk po kërkojmë përgjigje atë nga përshtatet neve, të kërkojmë një përgjigje, të diskutojmë. Nëse nuk ka një të tjilë, në nga java tjetër të të marrim masa tjera për greven, po pse jo dhe blokimin e iston, e të tjera, rektoratit për dhe njësive të tjera akademike. Tutje Geca i ka shtuar se dyshojnë që kjo qështje do të finalizohet gjatë verës, kur studentët nuk do të janë të pranishëm fizikisht në fakultetet e Universitetit të Prishtinës.